Si ndodhi? Erdhi Nën Terezën atje po, shena e përshkruaj pak momentin. Po, po, erdhi Nën Terezën, ajo, si që e thash, ishte mbush plot shpia e motrave, edhe unë isha brënda, sepse unë do shërbeja, unë shkoja që mëgjes. Mbarova punke të moshuari, edhe zbrita poshë, më thanë motrat, ina shpejt, shpejt se erdhi Nën Terezën. Sa u kësova. Edhe shkova, bile, ke koridori, sa dole mjasht, doli Nën Terezën, unë dola nga dhoma ku isha, edhe do fillojmë, tha, nga bekimi. Buri Nën Terezën dorën këtu dhe më tha, God bless you. Faleminderit, tha, shumë që do thonë, gjithë e din, zoti u bekof. Dhe që asaj dite, unë, si që thash, ka marrë një kthesë, jashtë zakonisht që edhe mua nuk ma pristë mendja që do ecja në këtë rrugë, në rrugën e humanizmit. Prej 30 vjetësh ti dhuron gjak për fëmijët 31 herë.